Pas 15 qershorit, polici i zonës do të jetë përgjegjës për çdo rrënjë kanabisi. Ultimatumi është dhënë nga ministri i Brendshëm Sander Leshaj gjatë një takimi të zhvilluar me antarët e task forces qendrore, prefektët, drejtorët e policive vendore dhe drejtorët e kufirit. Ministri i Brendshëm kërkoi angazhim maksimal nga policia e shtetit në luftën anti-kanabis, duke nënvizuar se pas 15 qershorit, përgjegjësia për kapjen e çdo bime kanabisi do të jetë e policisë të zonës. Çdo bim, çdo fidan që kapet, çdo farë që kapet në territorin e Shqipërisë deri në datën 15 qershor është merit e juaja, e drejtuesit të policisë, e drejtuesit të degëve territoriale e me radhë. Çfarë kapet pas datës 15 qershor në Republikën e Shqipërisë është përgjegjësi e drejtë për drejtë e secilit për jush dhe kuptohet e njerëzve tuaj. Pra është një datë 15 qershori e cila ndan përgjegjësinë. Leshaj u ndale dhe tek zgjedhjet vendore dhe thirrjes së opozitës jo parlamentare për të mos lejuar votimin më 30 qershor. Ministri theksoi se zgjedhjet do të zhvillohen dhe se askush nuk do të ketë shansin të pengoj këtë proces demokratik, ndërsa ka kërkuar angazhim maksimal nga policia e shtetit për garantimin e sigurisë në zgjedhje. Kuptohet që zhvillimi i zgjedhjeve edhe në prag të vendimarrjeve të rëndësishme që lidhen me të ardhmen europiane të vendit, u jep atyre një rëndësi shumë veçantë. Po ashtu rëndësi të veçantë marrin zgjedhjet e për shkak të kontekstit të përgjithshëm politik, i cili karakterizohet nga një lloj polariteti, përpjekje për të krijuar vështirësi në zhvillimin e procesit dhe gjëra të tjera të kësaj natyre. Dita e zgjedhjeve është dhe zgjedhja si institucion është mbi të gjithë këta dhe askush nuk mund të ketë të drejtë, as mundësi, as shans që të mendoj apo të veproj për të prekur sa do pak qoftë integritetin e një procesi i cili, si që thash, është thelbi i demokracisë. Ndër të tjera, ministri i Brendshëm u ndal te krimi organizuar ku ka kërkuar nga policia të fokusohet e kapja e personave në kërkim. Përsa i përket numrit të azil kërkuesve shqiptar drejt vendeve të bashkimit europian, Leshaj ka kërkuar reduktim të tyre.